Një tjetër adoleshent humbi jetën në aksident gjatë natës. Si pasojë përplasjes së dy automjeteve në aksin rrugor Tiranë-Elbasan, humbi jetën 17-vjeçari Kristian Vasili, i cili ishte pasagjer në njërin prej mjeteve, ndërkohë për ndihmë mjekësore shkuan në spital edhe 3 persona të tjerë, të cilët janë jashtë rrezikut për jetën. Edhe 17-vjeçari fillimisht u dërguan në spital, por nuk arriti të mbijetoj plagëve të marra. Gjurmët e aksidentit duken edhe një ditë më pas në rrugë. Sipas hetimeve, një automjet tip Porsche që ishte parkuar në krah të rrugës u godit nga një Mercedes-Benz që lëvizte me shpejtësi, në cilin ndodhej edhe adoleshenti që mbeti viktimë. Ndërkohë një 34 vjeçar humbi jetën në Gjirokastër pasi mjeti me cilën udhëtonte humbi kontrollin. Julian Loloci gjeti vdekjen e menjëhershme pasi mjeti i tip Benz u përplas me murin anësor pas daljes nga rruga në afërsi të fshatit Grehot. Sa ka që u plagos drejtuesi i makinës, Enrik Hyseni, i cili ndodhet në spital jashtë rrezikut për jetën. Dyshohet se aksidenti fatal ndodhi për shkak të shpejtësisë së madhe të mjetit dhe humbjes së kontrollit nga drejtuesi, i cili ishte edhe në ndikimin e alkoolit. Mbrëmjen e të shtunës, një aksident fatal i mori jetën dy 17 vjeçareve që ktheheshin nga një festë në ditëlindje, ndërkohë që drejtuesi i automjetit me cilin ato udhëtonin u vënë në pranga sepse nuk ishte i pajisur me leje drejtimi dhe kishte qenë në gjendje të dehur.